Kosova ka deputuar sot në lojrat paralimpike që përmbahen në Paris. Para 8 Greviz Bytyqi ka garuar në 1500 metra në kategorin të 26. Bytyqi u rendit i fundit, përkatësisht i 16, por vetë pjesëmarrja e tij në lojra paralimpike është sukses për të dhe Kosovën. Koha e Bytyqit ishte 4 minuta, 32 sekonda e 88 të qintat, që është koha më e mirë e tij në karrierë. Në kategorin të 26 në 1500 metra, garuan 16 paraatlet. Bytyqi ndërkaq ishte i vetmi sportist nga Kosova që merë pjesë në lojrat paralimpike. Këtë gare fitoj Aleksandr Jarimçuk me kohë prej 3 minuta, 50 sekonda e 24 të qintat. Ndryshe Jarimçuk mbrojti titullin e fituar në Tokyo. Ai garoi si paraatlet i pavarur, ndërsa është nga Rusia. Jarimçuk në metrat e fundit e kaloi australianin Michael Roger, i cili e fitoi medaljen e argjend, ndërkaq medalja bronz i takoi francezit Antoine Pro. Paralimpiku kosovar që bëri histori është nga Malisheva. Ai mbeti pa dorë aksidentalisht në vitin 2021 nga tensioni i lartë i rrymës.